Vetëm 3 ditë pas vizitës në Shqipëri, audienca e kësaj të mërkurë e mbajtur nga Papa Francesku në Vatikan ju kushtua pikërisht udhëtimit apostolik në vendin tonë, ndërsa u shpreh i emocionuar nga mikpritja që u bë të dielën e 21 shtatorit në Tiranë, ati i shenjta se shembulli shqiptarëve tregon se bashkëtesa fetare është e mundur. Oggi vorrei parlare del viaggio apostolico che ho compiuto in Albania domenica scorsa. Sot dua t'ju flas për udhëtimin apostolik që bëra në Shqipëri të dielën e kaluar. E bëj këtë së pari si akt falënderimi për Zotin, i cili ma mundsoi këtë vizitë për të treguar edhe fizikisht e në mënyrë të prekshme afërsinë time të gjithë kishës me këtë popull. Dëshiroj pastaj të përtëri mirënjohjen time vëllazërore për i peshkvinë shqiptar, meshtarët, rregulltarët e rregulltaret që punojnë me kaq impenjim. Kujtimi i martirëve që rezistuan me fe është garanci për fatet e Shqipërisë, sepse gjaku i tyre nuk është derdhur kot, por është far që do të sjellë fryte paqe dhe bashkëpunimi vëllazëror. Edhe një herë Papa Francesku përmendi arsyet që drejtua në Shqipëri për një vizitë historike. Questa visita è nata dal desiderio di Kjo vizitë lindi nga dëshira për të shkuar në një vend që pasi u shtyp për një kohë të gjatë nga një regjim ateiste të shnjërëzor, po përjeton përvojën e bashkëjetesës paqësore ndërmjet feve. Mu duk shumë e rëndësishme ta inkurajoj në këtë udhë, që të vazhdoj me këmbgulje të thellohet në të gjitha aspektet për të mirën e përbashkët. Për këtë në qendër të udhëtimit, që një takim ndërfetar, në të cilën pata mundësinë të shoh me kënaqësi të thellë se bashkëjetesa paqësore dhe e frytshme ndërmjet njerëzve e bashkësive që u përkasin feve të ndryshme, jo vetëm mund të dëshirohet, por është konkretisht e mundur dhe e zbatueshme në praktik. Ata e praktikojnë. Është fjala për një dialog të vërtetë të frytshëm, larg relativizmit, duke pasur parasysh identitetin e secilit, duke përshkruar udhët kryesore të Tiranës që nga aeroporti që të çon në sheshin qendror, mund të shoh portretet e 40 meshtarëve të vrarë gjatë diktaturës komuniste. Këta ushtojnë qindra rregulltarëve të krishterë musliman, vrarë, torturuar e internuar vetëm sepse besonin në Zot. Kanë qenë vite të errta, gjatë të cilave u bë rrafsh me tokën liria fetare e ishte ndaluar të besohej në Zotin. Mira, kisha e xhami u shkatruan, u shndërruan në magazine e kinema, që përhapnin ideologjinë marksiste, librat fetar u dogjën e prindërve nuk u lejua t'u vinin fëmijëve emrat fetar të paraardhësve. Kujtimi i këtyre ngjarjeve dramatike është thelbësor për të ardhmen e një populli. Ndërsa shprehu mirënjohje për autoritetet për mikpritjen që ju bë, ati i shenjtë kërkoi dhe një përshëndetje për popullin shqiptar, që ai e përshkruan si të guximshëm punëtor e që kërkon paqe dhe bashkim. Bontà e perdono.